Gjek Marinaj, poeti erudit malësor shqiptar-amerikan, po pushton botën me poezinë e tij. Nga Korea e Jugut në Kazakistan, nga Rumania në SBA dhe shumë vende të tjera të botës njihet emri ndjezëri për kthehen dhe lexohen veprat, dhe sidomos poezitë e poetit shkrimtarit përkthyesit të kritikut letrar shqiptar-amerikanit të shquar nga malësia e madhe Gjek Marinaj. Doktor Gjek Marinaj, ka lindur në fshatin Brut të Kastratit në Malësi të Madhe në vitin 65, është larguar nga Shqipëria në qershor të 91 për të emigruar në SBA. Është i njohur botërisht tashmë si poet, shkrimtar, përkthyes, kritik letrar dhe themelues i teorisë së protonizmit, një formë kjo kritikës letrare që ka për qëllim të promovojë paqen dhe të menduarit pozitiv. Ndër të tjera detyra, doktor Marinaj është drejtori shtëpisë botuese Mundus Artium Press dhe redaktori i rivistës Mundus Artium aktualisht. Doktor Marina jep mësim në Richard College të shtetit të Texasit. Është autori 40 librave në gjuhën shqipe dhe në gjuhë të huaj. Gjek Marina gjithashtu themelues dhe ish president i Shoqatës Shkrimtarëve Shqiptar-Amerikan. Doktor Gjek Marina i vazhdon të jetë afër komunitetit Shqiptar-Amerikan dhe Shoqatës së Shkrimtarëve Shqiptar-Amerikan, të cilën ai ka themeluar dy dekada më parë, siç ishte në rastin e festimit 20 vjetor të themelimit të saj. Në një kronikë nga komuniteti Shqiptar-Amerikan në 20 vite krimtari letrare artistike, gazeta Telegraf kreson të zotin Marinaj, gjithashtu për titullin e lartë ambasadori komit nga Republika e Shqipërisë, duke patur parasysh veprat e punën e paloshme të poetit shkrimtarit shqiptar-amerikan, Gjek Marinaj gjithashtu gjithmonë në kod përstashme dhe plot arsye për të shkruar për arritjet e tij si poet shkrimtar, edukator, aktivist i komunitetit, e tjera. Po, përdorim sot këtë njoftim për t'ju thënë të gjithë shqiptaro-amerikanëve dhe shqiptarëve kudo që janë për dy dekorata ndërkombëtare të marra kohët e fundit nga doktor Gjek Marinaj, njëra nga Rumania dhe tjetra nga Kazakistani. Në poçoj media në datën 7 gusht, botuar në një numër portalesh në anglisht në internet, Awards of Kazakhstan, Romania celebrate Gjek Marinaj Literary Achievements, Digital Journal, thuese si pjesë e misionit vazhdushëm të zhvillimit diplomacisë kulturore nëpërmjet letërsisë, doktor Gjek Marinaj është dëkuar me dyshimin e transhishme nga Azinë Qendrore dhe tjetër në Evropën Lindrore. Në maj të vitit 22, doktor Gjek Marinaj, poet shkrimtar për kthyse kritik shqiptar-amerikan panues në Dallas, të Shtetet Bashkuara, është dekoruar në Entë Letrare dhe Kulturore të Republikës Kazakistanit dhe Rumanisë për arritje në fushën letrare.